ndihesh ndonjëherë bllokuar? Edhe si e ka përcen atë moment? Po ndihem e bllokuar. Po e ka përcej. I fus një kështu. Një gjë për të ngrënë. Besoj se këtë bëjmë gjithë ne një herë. Kështu që bllokimi është pjesë e procesit. Gjithë njerëzit ne bllokohemi, ka momente, edhe ata më të përgatiturit, dhe ata që bëjmë punë shpirtërore të madhe, dhe ata që predikojnë fen, dhe ata kanë bllokimet e tyre, sepse njeriu është i atill. Dhe po dhe unë bllokohem. Si e superoj, tani pak gjërat kanë ndryshuar, se në momentin që bëhesh prind, shumë gjëra superohen shumë kollaj. E superojmë duke, ose më saktë unë e superoj duke i thënë vetes që është një moment, është diçka momentale. Momentet e tjera na presin gjëra akoma më të bukura, edhe e superoj duke qenë mirënjohëse, duke falenderuar Zotin dhe për këtë bllokim që më dha, sepse duke të dhënë një bllokim të caktuar ti kupton dhe fuqinë që ti mund ta tejkalosh, duke thyer limitet. Shif se kjo është thjesht një bllokim, ne mjafton që të jemi mirënjohëse dhe falënderuese dhe Zoti edhe këtë bllokim do na i liroj. Me sa di është edhe në Kur'an, pas çdo vështirësie vjen lehtësimi. Normalisht janë të shkruara. Po.